Partia Demokratike nuk merr kur pushtet në rrugë tjetër përveç se me vot. Kurse protesta është pa asnjë diskutim institucioni demokratik për të dhënë mësimet e merituara kësaj qeverie dhe këtij regjimi. Gjithçka është në kuadrin e shndrimit të SPAK-ut, Shërbimit Informativ Kombëtar, atij komisionit të dosjeve në anekse të zyrës Edi Rams. Kjo është gjithçka zhvillohet në kuadrin e shtetit monist. Edi Rama është në një panik të tmerrshëm dhe mendon se duke përdor procedura ligjore kundër kundërshtarëve do shpëtoj. Nuk shpëton. Aksioni opozitar do vazhdoj me të gjitha format e protestave përfshi dhe mosbindjen civile.